Gati 1/3 e popullsisë globale vuan nga një alergji e caktuar. Fëmijët kur lindin me përgjigje imunitare, po ta thjeshtojmë më shumë, kemi 2 përgjigje imunitare në cilën njeriu rritet dhe zhvillohet. Përgjigja e drejtuar nga qeliza T imunitare, numër 1 dhe qeliza numër 2. Qelizat imunitare, qeliza kryesore imunitare T2, është një përgjigje në cilën e lindim. Dhe nëse kjo lloj përgjigje që në ditët e para të lindjes, që në orët e para, kjo përgjigje nuk ndryshohet nga ambienti, atëherë ne do jemi të gjithë allergjik. Por janë pikërisht këto faktorë mjedisi që na bën sistemin imunitar të veprojë në mënyrën më të pjekur të tij. Vetë urbanizimi bën të mundur që këto polene të qëndrojnë më gjatë në ajër, të qëndrojnë të fshehura në ndotësit, pra të ndotësit shërbejnë si transportues, jo vetëm për t'i mbajtur në ajër, por për t'i futur edhe në shkrim. Në studime të ndryshme është parë që kemi sasi më të madhe polenesh në fshat, ndërkohë alergjinë e kemi më shumë në individët që jetojnë në qytet. Do flasim për alergjitë, dua që pyetja e parë të nisim me diçka të thjeshtë. Kur dikush thot kam alergji nga kjo gjë, nga një substancë e caktuar, nga një ushqim apo nga diçka, çfarë ndodh realisht brenda trupit të këtij njeriu? Kur një person është alergjik nga një diçka që mund të jetë natyrale, që ekziston në ajër, pra detyrimisht ne nuk i shmangemi dot, siç është ajri, pasi marrim frym dhe nxjerrim frym, apo siç janë ushqimet që hajmë, sigurisht që do ketë shqetësimet në organin apo në pjesën ku ka ndodhur alergjia. Në kontaktin e parë që me organizmi, me natyrën, me ambientin është ajri, dhe sigurisht që shqetësimet e para, ato më të lehta, ato ose më klasiket, më tipike, mund të jetë një rruf apo një rinit alergjik. Pra mund të kemi një alergji nga polenet, mund të kemi alergji nga pluhurat e shtëpisë, mund të kemi alergji nga mykrat që mund të jenë brenda dhe jashtë, apo nga epitelet e kafshëve shtëpiake. Dhe kjo alergji mund të paraqitet, mund të prezantohet me shenjat e rrufës apo të astmës, pra kur alergjia prezantohet ose fillon në aparatin respirator, në rrugët e sipërme prezantohet ose paraqitet nga rrufa apo riniti alergjik, në rrugët e poshtme të frymarrjes mund të paraqitet me shenjat e astmës, ose mund të jetë të dyja bashkë. Por një person thot kam alergji edhe kur ka një lloj alergjie të caktuar nga ushqimet, kur ka alergji nga medikamentet, kur ka alergji nga shumë objekte ose shumë substanca të ndryshme të cilat mund të jenë në ambientin e vet rrethues, në ambientin e punës apo kudo. Pra alergjia është një term shumë i gjerë që mund të shfaqet me shumë sëmundje, me shumë problematika. Mund ndodh që 2 personat që janë ekspozuar ndaj të njëjtit produkt, për shembull një vëlla e motër ose 2 vëllezër që janë rritur në të njëjtin mjedis, janë ekspozuar ndaj të njëjtave produkte, njëri të krijojë alergji ndaj atij produkti ndërsa tjetri jo, ose ndaj një ushqimi të caktuar. Nëse jemi vëlla e motër, pra nuk jemi gjenetikisht 100% të njëjtë, jemi 50%. Mundet që njëri nga vëllezërit, nga motrat, të ketë alergji edhe pse jeton në të njëjtin mjedis, edhe pse konsumojnë të njëjtat gjëra, të njëjtat ushqime, edhe pse rriten dhe edukohen në të njëjtën mënyrë, pra bën një jetesë të njëjtë 100%, njëri mund të ketë alergji, tjetri nuk ka. Pra kjo është e varur nga sistemi i brendshëm jon gjenetik për të dhënë një alergji. Në 50% të saj është e varur nga sistemi imunitar i organizmit dhe 50% nga ambienti jashtë. Edhe pse jemi vëlla e motër, mundet mos kemi absolutisht të njëjtin reagim ndaj, pra përcaktohet nga genet tona, nga brendësia jonë. Ne kur lindim, fëmijët kur lindin me përgjigje imunitare, po ta thjeshtojmë më shumë, kemi 2 përgjigje imunitare në të cilën njeriu rritet dhe zhvillohet. Përgjigja e drejtuar nga qeliza T imunitare, numër 1 dhe qeliza numër 2. Qelizat imunitare, qeliza kryesore imunitare T2, është një përgjigje në cilën e lindim. Dhe nëse kjo lloj përgjigje gjatë lindjes tonë, që në ditët e para të lindjes, që në orët e para, që në ditët e para të lindjes në maternitet dhe pastaj në shtëpi dhe më tutje, kjo përgjigje nuk ndryshohet nga ambienti, janë faktorët e ambientit të cilat na ndryshojnë. Nëse nuk ka faktor favorizues që ta ndryshojnë të përgjigje, që të kthehet në TH1, pra me anë të përgjigjes imunitare të krahut T1, atëherë ne do jemi të gjithë alergjik. Por janë pikërisht këto faktorë mjedisi që e bën sistemin imunitar të veprojë në mënyrën më të pjekur të tij, më të maturuar. Pra, kthehet në përgjigje TH1. Kjo do thotë që nëse ne gjatë lindjes nuk kemi kontakt me mikroorganizma
që janë komplet natyrale në ambientin ku ne jetojmë, pra që në lindje, edhe deri në orët e para në kontakt me mjedisin e jashtëm, me ajrin në cilën thithim, apo me ushqimet me cilën marrim, në qoftë se sistemi jon imunitar nuk ka kontaktuar me këto mikroorganizma, pra janë lëndë që vijnë nga sipërfaqja bakteriale e shumë faktorëve patogjen, por që nuk shkaktojnë smundje, atëherë ne detyrimisht do kthehemi në alergjik. Do zhvillohet krahu i dytë i sistemit imunitar, përgjigja TH2, dhe ne kthehemi në alergjik. Dhe ky është ai mjedisi që na përcakton shfaqjen e një smundje alergjike. Por, në qoftë se pra ana genetike, siç përmendëm te vëllezërit e motrat, është shumë e rëndësishme. Një fëmijë, pavarësisht se kemi ndjetur me gjitha kushtet mjedisore, një fëmijë mund të jetë i prirur gjenetikisht, mund të ketë marrë genet më shumë nga njëri prind apo nga gjyshrit për të dhënë një përgjigje alergjike dhe tjetri nuk e ka. Vllai nuk e ka. Motra mund të jetë alergjike dhe vllai nuk është. A janë vërtet alergjitë më të përhapura sot se dëgjojmë? Unë mbaj mend edhe kur isha fëmijë nuk është se dëgjoja shpesh nga shokët e mi ose nga shoqet e mia që të kishin alergji, ndërkohë që sot duket sikur ka gjithmonë më shumë fëmijë që kanë alergji nga ushqime të caktuara, nuk e di, nga gluteni ose nga kirikët ose. Po, shumë e drejtë, shumë e vërtetë. Gjenerata juaj tani vuan më shumë nga alergjia ose gjeneratat më të reja. Alergjia është një problem shumë i madh kudo në botë, sidomos në vendet e urbanizuara ose në komunitetet të urbanizuara apo të industrializuara. Është gati 1/3 e popullsisë globale vuan nga një alergji e caktuar dhe është shumë e përhapur në ditët e sotme, ta krahasoj me vitet e kohës ku prindrit tan kanë kryer aktivitet, kanë qenë në moshën tonë, pra prindrit tan, prindrit e tu që jam unë, edhe prindrit e mi që janë gjyshrit e tu, të cilët nuk kanë pas as pak përqendrim të lartë ose smundje alergjike, kanë pas shumë pak smundje alergjike, në krahasim me ne që jemi fëmijë, prindit tu edhe ti që je fëmia jon. Pra është rritur nga brezi në brez, është rritur me një koeficient shumë të lartë prevalenca e këtyre smundjeve dhe përhapja e këtyre smundjeve, dhe kjo si pasojë e kushteve të mjedisit. Pra janë kushtet e mjedisit që përcaktojnë zhvillimin e një smundje alergjike, rëndimin e saj dhe shpeshtësinë e saj, frekuencën e saj. A mund të zhvillohet një alergji në moshë të rritur, për shembull mund mos kemi patur probleme gjatë fëmijërisë dhe papritur të na krijohet, të na lindë ose të na krijohet një alergji në moshë të madhe? Po, një pjesë e alergjive zhvillohen që në moshë të vogël, sidomos alergjitë e frymarrjes, edhe ushqimoret. Gjithsesi ka alergji, po edhe këto, qoftë frymarrjes, qoftë lëkurës, qoftë nga medikamentet, të cilat zhvillohen në moshë të rritur. Alergjia nga polenet, pra themi që një përfaqësuesi kryesor i smundjeve alergjike është riniti alergjik, i cili mund të vijë nga polenet apo nga plurat, por riniti alergjik apo rufa alergjike apo polinoza, që i themi ne, qoftë rufa, qoftë astma, është smundja më e përhapur alergjike që njihet edhe që dallohet. Është e dukshme dhe është lehtësisht e dallueshme nga të gjithë. Është smundje e cila alergjike që shfaqet më shumë në moshat 30, 40 dhe 50 vjeç. Nuk quhet moshë lartë, po zhvillohet në moshën e adultit, në moshën e rritur, nuk zhvillohet në moshën e fëminisë, sidomos alergjia, riniti alergjik, pra në masë, në përqendrimin më të madh. Pastaj në moshat më të larta ne hasim alergjinë profesionale, astmë nga profesionet si pasojë ekspozimit nga substanca të ndryshme kimike që ndodhen në profesione të ndryshme, pra në moshë të rritur mund shfaqet një alergji si pasojë e ekspozimit apo alergjisë që krijon një organizëm i caktuar në kimikatet që i ka në ambientin e punës. Mund të shfaqen më shumë alergjitë medikamentoze në moshë të lartë. Por gjithsesi një astmë mund të shfaqet edhe në moshë të avancuar, edhe në moshën 70 apo 80 vjeç, një astmë e pastër nga polenet, pra nuk përjashtohet asnjë moshë. Sa më lart na zhvillohet smundja alergjike, sa më shumë të largohet mosha të rritemi, pra të moshohemi shumë, aq më e vështirë është dhe identifikimi dhe përcaktimi i diagnozës. Edhe kjo varet çfarë problematike shfaq. Po e kundërta mund të ndodhë që të kemi patur një alergji në fëmijëri dhe të zhduket mbas një farë kohe kur rritemi. Gjithmonë bëjmë këtë pyetje sepse prindrit janë jashtëzakonisht të shqetësuar kur ne vendosim diagnozën e astmës, sigurisht e astma, pra astma është alergji, smundje alergjike e rrugëve të poshtme të frymarrjes, siç është rufa. Është astma bronkiale. Edhe gjithmonë prindrit janë shumë të shqetësuar, jashtëzakonisht të shqetësuar kur për herë të parë dëgjojnë këtë diagnozë edhe janë të merakosur.
në pjesën më të madhe, në qoftë se një sëmundje kontrollohet, në qoftë se një sëmundje diagnostikohet mirë dhe mjekohet në kohën e duhur, mjekohet me mjekimin e duhur, dhe kontrollohet dhe vazhdimisht menaxhohet nga mjeku specialist, menaxhohet dhe kontrollohet pra edhe nga vetë prindi ose vetë i smuri, individi alergjik, se nuk mund të themi smur, por kjo dhe shërohet në shumicën e rasteve, ne kemi një zhdukje të alergjisë. Ne themi që sëmundjet alergjike janë sëmundje kronike, pra ato përmirësohen, kanë recidiva, remisione, por kanë recidiva, pra kanë remisione dhe ne nuk duhet ta quajmë remisionin përmirësim. Por ne kemi shumë raste në praktikën tonë që kanë pasur azmë dhe alergji në moshë të vogël, kanë shkuar në adoleshencë, zhdukur alergjia duke u qenë në mjekim, edhe kanë kaluar deri në moshën 40, 50, 60 vjeç pa asnjë lloj shqetësimi. Në moshën 50 apo 60 mund të kenë filluar disa simptoma të lehta të alergjisë. Pra këtu ne i themi jo zhdukje komplet apo kurim, po i themi një përmirësim i gjatë për një kohë shumë të gjatë, unë do ta quaj kurim këtë lloj. Pasi ne kemi shumë faktorë të jashtëm që na ngacmojnë përsëri alergjinë. Por në pjesën më të madhe ne këtë hasim tek çunat, tek alergjikët, tek fëmijët pra që janë që në moshën 5 vjeç apo 4 vjeç me azmë diagnostikuar nga azma bronkiale, në adoleshencë ato bëjnë një përmirësim të jashtëzakonshëm dhe shkojnë pas sëmundje azme deri kur bëhen edhe 70 vjeç edhe 60 vjeç. Pavarësisht se mund të kenë kushte shumë favorizuese për të rifreskuar, për të rishfaqur, për të rikujtuar sëmundja alergjisë, azma, kryesisht azma e ka më tepër atë, pse ajo është më problematike, ajo është më e ndjeshme. Ajo na bën më të friksuar ose më të stresuar, sidomos prindrit. Por në qoftë se ne do ta ndjekim sëmundjen, do e diagnostikojmë, do e mjekojmë, unë them që ka përmirësime të jashtëzakonshme tek një pjesë e madhe e individëve. Pra këtu nuk është në mënyrë absolute gjithë individët që do mjekohen, do diagnostikohen, do mjekohen mirë, do zhduket azma bronkiale. Por ajo që është e rëndësishme është që kjo sëmundje, pra azma, mos ndikoj në shëndetin tonë, në aktivitetin tonë jetësor. Pra mos na kufizoj në punën që bëjmë, në aktivitetin fizik që bëjmë, mos jemi të kufizuar duke u krahasuar me shokët e moshës tonë dhe me punën që bëjmë. Dhe me një sasi të vogël minimale mjekimi apo me një kujdes më shumë se të tjerët, ne do të kemi një shërim të kësaj sëmundje. Pra kjo nuk do quhet sëmundje, do të quhet thjesht një alergji të cilën ti e ke, por ti di shumë mirë mjetet me cilën ti ato do ta kufizosh, apo do ta përmirësosh, apo do ta parandalosh rëndimin apo shfaqjen, dhe unë do të thoja që kjo është një kurim. Nuk kemi pse s'kemi asnjë lloj frike. Ju përmendët stresin, po nuk e di, ndikon stresi në përkeqësimin e një alergjie ose ndoshta edhe në shkaktimin e saj? Stresi është një nga faktorët. Pra përveç se ne kemi alergenin si shkakun kryesor, që cilën e gjejmë pas të ekzaminimeve, ne kemi pastaj shumë faktorë tjerë që na mbajnë gjallë problemin që ka lindur nga alergjia. Pra ne mund të kemi një alergji, por nëse nuk kemi faktorë tjerë predispozues, favorizues, ne nuk do ta kemi alergjinë aq të rëndë ose aq të vazhdueshme. Stresi është një nga këto faktorë. Pra përveç duhanit, ndotjes edhe shumë mënyrës ushqyerjes, stresi është një nga faktorët dominues. Do ta tek disa individ, jo tek të gjithë. Jo të gjithë jemi të stresuar, jo të gjithë kemi atë perceptimet tona ndaj diçkaje, ndaj një problemi apo ndjeshmërinë tonë për të pasur stres. Por tek disa persona, të cilët janë më të ndjeshëm, kanë temperamente të veçanta, stresi mund ndikoj fuqishëm. Stresi mund ndikoj fuqishëm, njëjtë sikurse infeksionet virale nga virozat apo ndotësit të ndryshëm, mund na shfaqe për herë të parë një alergji. Pra gjatë një stresi, gjatë një traume, ne shfaqim një alergji e cila ka qenë underground, nuk ka qenë e mundur për të shfaqur, mund na e bëj më të fortë alergjinë që kemi, mund na e rikujtoj alergjinë që kemi pasur në moshë më të vogël, e kemi pasur, kemi kaluar shumë mirë, e kemi mjekuar dhe kemi kujtuar se nuk e do e kemi më asnjëherë. Është stresi ai që na e shfaq, na e sjell me shqetësime më të shpeshta, më të rënda, dhe nuk na bëjnë efekt as mjekimet. Pra ne nuk kontrollohemi dot as nga mjekimet. Dhe ky faktor është shumë i rëndësishëm tek astma bronkiale, më shumë se sa tek alergjitë e tjera. Aq i shumë i rëndësishëm sa që është stresi ai që shfaq sëmundjen, është stresi ai që nuk na japin efektin e duhur mjekimet që përdorim, edhe pse mund të jenë adekuate ato që duhen. Kështu që për ta menaxhuar stresin dhe për ta reduktuar është një gjë shumë e rëndësishme edhe qoftë për mjekun, qoftë për personin që
e lartë. Alergjitë sezonale janë një nga gjërat që shumë njerëz jo duhet të mësohen të jetojnë me ato. Po jam kurioz pse ndodh që një vit për shembull në pranverë pranvera të jetë e padurueshme për dikë dhe vitin tjetër jetë e padurueshme për shkak të alergjive, për shembull ndaj polenit, ndërsa vitin tjetër të jetë më e lehtë. Alergjia nga polenet, ajo që është më kryesore, është alergjia e sezonit prill, maj, qershor, që ne quajmë sezonin e madh polenik. Jo vetëm se ka polenet të shumta në numër, por poleni këtyre bimëve, janë kryesisht bimët barishtore, është më i fortë, është më i fuqishëm, qëndron shumë kohë në ajër dhe është shumë i fortë për të dhënë alergji në organizma. Por për që të jetë ai duhet të ketë patjetër dhe kushte, pra që favorizuese të klimës, të atmosferës, që ai të jetë në sasi të madhe dhe të gjejë dhe organizmat të cilët i përgjigjen me simptoma alergjie. Pra, nëse një pranverë, se pranvera është atëherë kur kemi temperaturë mbi 20 gradë, kur kemi diell, edhe normal që gjelbërimi pas periudhës së dimrit do fillojë të jetë intensiv. Atëherë, për ta bërë më agresiv këtë lloj poleni apo alergjin, për ta bërë më të fortë, na duhet edhe kushte tjera klimaterike, nuk po them klimaterike se është klima e pranverës, por më tepër faktorë të tjerë siç është ndotja. Pra ndotja e një mjedisi apo qëndrimi ose ambienti urban. Pra vetë urbanizimi bën të mundur që këto polene të qëndrojnë më gjatë në ajër, të qëndrojnë të fshehura në ndotësit, pra ndotësit shërbejnë si transportues, jo vetëm për t'i mbajtur në ajër, por për t'i futur edhe mushkëri. Pra, një ambient i ndotur do na japi më shumë alergji, më shumë persona me alergji dhe alergji më të rëndë se si një ambient që nuk ka ndotje. Pra, ndotja që vjen nga pjesëzat inerte, që vjen nga ndërtimi, dhe ndotja që vjen nga karburantet, janë dy faktorë kryesor ndotës, të cilët rrisin qoftë numrin e poleneve, qoftë agresivitetin e tyre, qoftë mbajtjen për një kohë më të gjatë se sa natyralja, se sa normalja, dhe gjithashtu ndjeshmërinë më të madhe, ndotja bën dhe nga ana tjetër, ndikon tek individët, tek ne, që të na rrisi shumë ndjeshmërinë e aparatit frymëmarrjes. Pra, vetë aparati frymëmarrjes bëhet më i ndjeshëm, më i brisht, më i thyeshëm dhe më tërheqës ndaj poleneve. Jo të gjithë njerëzit, po ndotja, si faktor i madhor për sëmundjet alergjike, për rëndimin e tyre dhe për zhvillimin, bën alergjik edhe personat që gjenetikisht nuk do kishin mundësi për të bërë alergjik. Pra edhe personat të cilët janë të fortë nga ana e sistemit imunitar ose nga ana genetike do thoja, të fortë në thonjza, sepse pasja një alergjie nuk do të thotë që ke sistem të dobët, po ndotja është ajo të cilën e bën sezonin polenik më të gjatë, më intensiv dhe më të rëndë dhe smur më shumë njerëz. Ndotja urbane, ndotja industriale. Në studime të ndryshme është parë që kemi sasi më të madhe polenësh të këtyre bimëve që janë shkaktarit alergjisë, kemi përqendrim më të lartë në fshat, në zonat tona të fshatit, ndërkohë alergjinë e kemi më shumë në individët që jetojnë në qytet. Pra, ndotja ka luajtur një rol shumë të madh, shumë të fortë për zhvillimin apo për zgjatjen e këtij sezoni apo për rëndimin e këtij sezoni. Alergjitë ushqimore dhe intoleranca nuk janë në njëjtë gjë apo jo, janë dallojnë nga njëra tjetra. Alergjia dhe intoleranca. Intoleranca është nuk ka lidhje fare me alergjinë. Alergjia është sistemi imunitar. Sistemi imunitar i ndryshuar ose jo i maturuar në thonjza bën të mundur të na shfaqet një alergji. Pra, neve në vend që të mbrohemi vetëm ndaj mikrobeve, pra agjentet mikrobial, baktere, parazit dhe viruse, të smuremi vetëm nga ato, neve smuremi duke kontaktuar me polenet, apo me epiteliet e kafshës shtëpiake, apo me plurat, apo me mykrat, që të gjitha këto substanca alergjike nuk janë agresive, nuk ne japin smundje alergjike, por sistemi jon që vepron ndaj tyre. Sistemi jon ndaj gjithë shkaje që është e huaj për organizmin dhe prish integritetin tonë të brendshëm, vepron duke u mbrojtur, duke krijuar një kufizim. Mirë po është e pamundur për të kufizuar ekspozimin e trupit nga gjithë diçka që është natyrale. Pra nuk mund ta ekspozojmë, nuk mund ta kufizojmë ne marrjen kur hajmë vezë. Organizmi të shkëputet nga veza kur ne vezën e kemi ngrënë, apo një ushqim tjetër që na jep alergji, dhe kështu krijohet alergjia. Pra, është përgjigje imunitare, është smundje imunitare, kurse intoleranca është thjesht një defekt i vogël në organizmin tonë, në metabolizmin tonë,
një defekt e zëm në një enzim. Pra në aparatin tretës mund të ngon një enzim ose nuk është aq i fortë, nuk është në sasi, ka një deficite sasiore apo cilësore të një enzime, e cila nuk na bën të mundur të na tretet proteina e qumshit. Ose vezës ose diçka tjetër. Kjo është intoleranca. Dhe nuk duhet ta ngatrojmë asnjëherë me alergjinë, dhe nuk është as pak e njëjta me alergjinë, dhe nuk duhet bazohemi shumë për të kërkuar analizat të intolerancës, pa parë një herë problemet e alergjisë. Pra, çdo gjë që mund të kemi, nuk duhet ja atribuojmë intolerancës ushqimore. Pra, me intolerancën ushqimore ne lindim. Rrallë bëhet e fituar, pra ne lindim me të. Pra, ti që i vogël nuk mund të hash dot qumësht, refuzon gjithmonë qumshin. Kjo tregon që patjetër ke diçka që në organizmin tënd nuk arrit dot ta tresësh ta zbërthesh mirë qumshtin, dhe ngrënia e një sasie të vogël qumshi ose një sasie të caktuar qumshti, ty do të japi diskomfort në sistemin gastrointestinal, do ndjesh fryrje, pra do të kesh gromësira, dhe kjo të bën që ti mos ta pranosh qumshin, kurse alergjia është komplet gjë tjetër. Intoleranca do varet shumë nga sasia e produktit që ti ke intolerancë, kurse alergjia nuk ka varësi nga sasia. Ti mund të kesh një sasi të vogël kontakt ushqimore dhe ti mund të shfaqesh një smundje alergjike shumë fort. Kurse persona që janë intolerant ndaj një ushqimi të caktuar kanë treguar që mund të marrin gjatë jetës së tyre këtë lloj ushqimi, por në sasi shumë të vogël. A ju ndodh që të vinë pacientët me një listë ushqimesh nga të cilat kanë hequr dorë se thonë që këto ushqime më bëjnë alergji? Po, alergjia ushqimore është shumë e përhapur në vendet perëndimore, është shumë problematike, mund të japi problematika shumë të forta dhe kërcënuese për jetën, pra shok anafilaktik mund të jetë dhe e lehtë. Po, na vinë për ditë, mund na vinë shumë shpesh njerëz të cilët i bëjnë vetë analizat e alergjisë. Mjafton që kanë pasur një alergji dhe drejtohen vetë për të bërë një analizë, dhe aty deli përshkruar që mund të kesh alergji pak nga qumshi, pak nga molla, pak nga banania. Janë analizat që dalin disa nivele të ulta, shumë të ulta të kapura në ekzaminim, edhe direkt drejtohen, duke qenë shumë të kujdesshëm, drejtohen dhe eliminojnë në mënyrë vetjake, pa ardhur te mjeku, eliminojnë ushqimet të caktuara. Ose ndonjëherë ka dhe mjek të cilët nuk janë profesionistë alergolog, duke parë një analizë të tillë, detyrimisht duke parë ekzaminimin, ato friksohen dhe thonë nuk duhet haj djali as qumshin, as vezën, as këtë ushqim. Nuk është as pak e drejtë ta bëjmë këtë gjë. Nuk ka lidhje as pak, sepse ekzaminimi që na jepet, që ne bëjmë, është orientim për mjekun alergolog. Pra, nuk është analiza për të përcaktuar që të ka dalë alergjia nga kjo dhe ti duhet ta kufizosh, duhet ta marrësh, ose ne e gjetëm tani alergjinë tënde. Kjo analizë jepet mjekut për të ballafaquar me historinë klinike, me të dhënat klinike dhe me historinë që ka personi për sa i përket alergjisë. Pra, kjo analizë mua më ndihmon, por absolutisht nuk është kjo përcaktuesja e parë kryesore. Shumë veta vinë dhe thonë nuk kam ngrënë të, nuk kam ngrënë atë, dhe përsëri kam shenja, domethënë është e gabuar ajo ndërprerja. Duhet patjetër një konsult, për se çdo alergji është individuale. Nuk mundesh që ty mund dalë një alergji nga plurat, mundet që mos kesh asnjë lloj problematike në ambientet shtëpiake apo të mbyllura ku gjendet kjo lloj alergjie. Çdo gjë merret në referencë me problematikën që ti shfaq, me kohëzgjatjen e saj dhe me të dhënat e tjera klinike që merr mjeku në vizitë që bën me njeriu që ka problem, pra me ekzaminimin objektiv dhe me gjithë ekzaminimet e tjera plotësuese që bëjmë ne. Kur bëhet, po themi, e rrezikshme një alergji, domethënë kush dallimi midis një reagimi alergjik, midis një reaksioni të bezdisshëm që na shqetëson dhe një tjetri që mund të na rrezikojë jetën? Një gjë e bezdisshme është testimat e shpeshta, apo bllokimi i hundësh, që është shumë e bezdisshme, ose natën ne nuk marrim frym me hund, është shumë e bezdisshme, problematike, ose krizat e forta të astmës që mund të jetë kërcënuese, ose kur kemi reaksione të forta nga ushqimet, nga medikamentet apo nga insektet. Pra, kur kemi shenja të forta të menjëhershme brenda gjysmore, brenda 10 minutave apo menjëherë, sidomos nga ato gjëra që ne i marrim me anë të gjakut, siç janë injeksionet apo siç janë pickimet nga bleta dhe gerza, këto mund të japin reaksione të forta. Këto janë emergjenca mjekësore që duhen trajtuar me shumë kujdes dhe duhet jemi të përgatitur gjithë personeli mjekësor, që nga mjekët jo specialist, jo vetëm specialist, po jo specialist, mjeku i familjes, personeli i mesëm mjekësor, dhe çdo person që merret me mjekësi duhet jetë i përgatitur për të përballuar një urgjencë të tillë, e cila vjen nga alergjia,
qoftë nga injektimet e medikamenteve, qoftë nga pickimet e insekteve, si bleta dhe gërza, qoftë nga një ushqimi të caktuar. Pra, ka raste kur alergjia na kërcënon jetën. Një nga këto kryesore është shoku anafilaktik apo anafilaksia dhe po ashtu edhe persona që kanë azmë apo alergji që janë të patrajtuar. Pra, një në vera ndodh shpesh tek pacientët e fëmijët, të cilët janë mjekuar, janë diagnostikuar, kanë marrë mjekimin për 1 muaj apo 2 muaj, janë përmirësuar dhe mjeku i ka thënë është mirë, do fillojmë të ndryshojmë, të ulim mjekimin, ta reduktojmë dhe ta ndërpresim fare. Kur fillojmë në periudhën e ndërprerjes së mjekimit, fëmia bëhet shumë mirë, nuk ka shqetësime, vazhdon periudha e përmirësimit të plotë, mirë po këtu ose me qëllim apo pa qëllim, prindi mendon që kjo u shërua dhe kaloi. Edhe pas një periudhe të tillë, varet nga shumë faktorë të cilët ndikojnë, qoftë ekspozimi nga infeksionet virale, pra virozat apo ndotësit apo stresi, mund të shfaqet një krizë astme kërcënuese për jetë. Pra, ne duhet jemi shumë të kujdesshëm dhe vëmendshëm, sidomos tek personat të cilët janë të diagnostikuar, sidomos tek personat që janë të vegjël, janë fëmijë, sepse fëmia nuk do kuptojë, se nuk kupton shenjat paralajmëruese. Pastaj të rriturit e kanë më të lehtë, pasi një person i cili diagnostikohet dhe vendoset në protokolle menaxhimi dhe mjekimi nga mjeku specialist i alergjisë, i merr të gjitha këto, po më shumë do tek fëmijët dhe nga ajo frika që kemi ne apo fobia që kemi ne për diagnozën e azmës apo vetë fjalën azmë bronkiale, e cila ka ekzistuar para 20-30 vitesh dhe ekziston në të njëjtën formë siç ka ekzistuar atëherë. Mospranimi i kësaj diagnoze apo refuzimi i kësaj apo indiferenca ndaj mjekimit ose mos mjekimi si duhet është e njëjta si në kohën para 30 vjetësh. Nuk ka ndryshuar. Kjo mund të jetë një problem, më shumë se sa një reakcion anafilaktik i cili mund të jetë i përsëritur disa herë, por edhe një reakcion anafilaktik i cili ne mund të përballemi për herë të parë është një urgjencë e madhe e papritur, e cila na detyron të shkojmë në urgjencë, sepse duhet patjetër të jemi të përgatitur. Ose personeli mjekësor më i afër duhet të jetë i përgatitur në mënyrë që ta. A ka shenja dalluese, domethënë si mund ta kuptoj dikush që mund të jetë duke pasur një reakcion anafilaktik? Në radhë parë duhet të kemi parasysh shkaktarin. Nëse ne nuk kemi qenë asnjëherë alergjik në asgjë, po shkojmë në plazh, atje edhe pickojmë me zëm nga një gërz. Mund të jemi person adult 30, 40, 15, më shumë se 20 vjeç. Edhe mbas pickimit të kësaj, në vendin e injektimit, mund të kemi skuqje dhe etje të fuqishme, nëse injektohemi në dorë, mund na shkojë etja mbi artikulacionin e dorës deri tek bryli, etemi brenda 10 minutash apo 20 minutash dhe fillojmë të kemi dhe elemente të tjerë në trup, si urtikarje, apo mund të kemi shoqërim koll, apo ngjyrje zëri, apo vështirësi frymarrje, apo frymarrje me fishkëllim. Ky është një shenjë paralajmëruese për një reakcion të fortë dhe nuk duhet të presim më as një minutë, duhet drejtohemi ose të telefonojmë për një ndihmë mjekësore, pra nëse është hera e parë. Ose kur bëjmë një injeksion. Alergjia ushqimore rrallë ndodh edhe tek adultët, nëse po më fillon që në moshë të hershme. Po kjo që është që ka gjasa të ndodhi më shumë është alergjia nga insektet, për bleta dhe gërza. Një injeksion që të cilën nuk e kemi bërë më përpara ose jemi duke e bërë, jemi në ditë që e bëjmë një injeksion intramuskular, qofse gjatë bërjes së këtij injeksioni, neve na merren mend, kjo është gjendje të fikti, se kemi dhe atëherë kur kemi frikë nga injeksionet edhe kemi një zverdhje apo djersitje apo pra gjendje të fikti, kjo është normale, por nëse kjo gjendja pra si gjendje të fikti shoqërohet me elemente urtikariale, me skuqje apo me koll, apo dhe me marrje fryme, dhe bie tensioni më një herë, ne këtu rrezikojmë dhe kemi një reakcion alergjik. Por këtu jemi në studion e një mjeku, në studion e një personeli mjekësor, dhe kjo është krejtësisht e parandalueshme. Një reakcion i fortë që kërcënon jetën në ambient mjekësor është i parandalueshëm duke pasur antidotin ose atë që shpëton jetën në këto raste që është adrenalina. Gjithmonë kur bëjmë një injeksion, çdo infermier apo çdo mjek ka të shoqëruar edhe adrenalinën, ampulën e adrenalinës. Ose çdo person i cili merr një injeksion për të bërë, sidomos antibiotik, farmacistja mund të kërkojë dhe një adrenalinë. Është gjëja më e lehtë dhe adrenalina nuk është e kushtueshme, është shumë e lirë. Mund të kërkojë një ampulë adrenalinë për t'i thënë dhe mjekut që nëse kam një alergji, unë kam marrë një adrenalinë për mos me kështu edhe nga ana psiqike jemi më të sigurt e më të qetë.
nuk na shoqëron anktin, nëse kemi mjetin luftues ose shpëtues e kemi me vete. Po si duhet të reagojnë njerëzit në këto raste, për shembull nëse uson një reakcion anafilaktik, do të thënë ndoshta edhe një familjarët ose të afërmit, a ka diçka që mund të bëjmë para se të shkojnë tek mjeku? Gjithmonë kur bëhet një injeksion bëhet nga personeli mjekësor dhe ai duhet ta di dhe duhet ta ketë me vete adrenalinën. Edhe një person që merr një recetë me antibiotik është mirë, siç thash, në farmaci ta ketë adrenalinën me vete dhe ta ketë aty tek antibiotikët. Nëse ndodhin këto gjëra, pra nëse bie fikët edhe krijohen dhe ka dhe pulla të kuqe në trup, edhe tensioni është i ulur, edhe fillojnë dhe pulla të kuqe në trup dhe jemi duke bërë një injeksion, duhet patjetër të bëjmë edhe një injeksion i adrenalinës. Pra çerekun, ampulla e adrenalinës është 1 ml dhe bëhet më pak se gjysma, 0.3 direkt në muskull. Pra është gjëja më e lehtë që mund të bëhen ose edhe nën lëkurë, siç bëjnë injeksionet njerëzit me diabet, që bëjnë insulina. Pra nuk është e vështirë për të realizuar. Bëhet kjo dhe menjëherë nëse s'kemi personel mjekësor aty, lajmërohet, merren telefon një mjek dhe shkohet direkt te qendra mjekësore, pra te një qendër shëndetësore më e afërta. Pra pavarësisht se ne e dim, pavarësisht se ne kemi marrë adrenalinën dhe pavarësisht se ne kemi bërë, duhet patjetër të telefonojmë një mjeku, specialist ose jo, specialist aq më mirë, dhe patjetër të shkojmë ke qendra shëndetësore më e afërt. Pra ne presim çarekore, se çarekore ne presim si do jetë tensioni, si do jetë vedia, si do jetë marrja ajo do lirohen rrugët e frymarrjes, nëse kemi vështirësi në frymarrje, nëse kemi fishkëllim apo marrje fryme, dhe patjetër do të përgatitemi, të bëhemi gati për të shkuar te qendra shëndetësore më afërt. Sepse mund të na kërkojë akoma më shumë gjendja aplikimin e adrenalinës ose dhe medikamente tjera. Por të jemi të sigurt dhe të jemi të qartë që aplikimi i një doze adrenaline, nëse ne kemi një fillesat e një reakcioni alergjik, do na shpëtoj nga ajo më e rënda dhe më e forta. Ju takoni pacient çdo ditë, edhe jam kurioz, domethënë, kush është gjëja më e çuditshme nga e cila një nga pacientët tuaj mund të ketë pasur alergji? Një ushqim ose një substancë. Gjitha gjërat japin alergji, nuk përjashtohet asgjë. Po ajo që hasim ne më shpesh, janë ato që përmenda unë, janë medikamentet. Kam pasur një fëmijë, sepse në shërbimin ambulator nuk është se vinë shpesh raste të tilla, këto janë emergjenca mjekësore. Këto janë shumë të shpejta, që ndodhin të reaksionet forta, sidomos bleta. Një fëmijë më ka ardhur që e kam thënë në një emision tjetër, duke qenë te kolonat kemi pasur aty afër poliklinikës, në një drek ditëlindje, ka ardhur me marrje fryme, zverdhje, skuqje në fytyrë, në pjesën e sipërme të kraharorit, edhe të folur me rrokje. Edhe me diagnozë, edhe duke më treguar dhe diagnozën. Që unë jam alergjik, kam mishi pulës, por gjithë të folurën, gjithë fjalit i kishte të rrogëzuara, dhe unë kam dyshim që më ka dhënë yndyra tek ato që kishe ngrënë, që kishe konsumuar në ushqimet fast food, kolona që ka qenë dikur, ose McDonald's, një njëjtë me McDonald'sin. Edhe është trirë fëmia, është matur pulsi, është matur tensioni, është matur frymarrja, dhe direkt në frymarrjen e dëgjojmë ato fishkëllimat, ato ngushtimet e bronkeve, të futjes së ajrit, edhe fishkëllimat. Kemi bërë adrenalinën dhe gradualisht brenda 1 minuti gjendja ka ndryshuar. Direkt kuptohet që rrugët e frymarrjes lirohen, i foluri nuk është më me rrokje, po është me fjalë, pastaj me fjalit plota. Edhe një rast tjetër më ka ardhur komplet i zbardhur me vrap nga rruga, nga pickimi i Bletës, por nuk e kishte për herë të parë. Ai e dinte shumë mirë se si do i fillonte gjendja, por ishte, nëse ne kemi ato elementet urtikarial të alergjisë në lëkurë që janë si harta, që janë të bardha nga ejtja, nga edema dhe pastaj skuqje rreth rrotull, aty të gjithë trupi ishte i zbardhur dhe i ejtur pothuajse i gjithë. Predominonte më shumë ajo e bardha, pra ngushtimi i kapilarëve, sesa zgjerimi i tyre që pastaj skuqet indi përreth asaj të bardhë, ishte shumica e trupit ishte bërë bardhë. Edhe kjo me adrenalinë është bërë. Pastaj ka pasur raste me injeksione të ndryshme që kanë ndodhur nga kolegët, që me njëherë ka pasur gjendje të fikti, edhe këtu duhet dallojmë, është një gjendje të fikti normale, gjendje lipotimie që i themi ne, apo është fillimi i reakcioni alergjik. Një pyetje të fundit fare, domethënë, nëse do këshilloni prindrit e rinj sot, domethënë çfarë duhet të bëjnë ose jo që të ulin rrezikun që fëmia i tyre të zhvillojë një alergji? Të hajnë sa më shëndetshëm, të
ke një shtatzani, domethënë që kur nëna shtatzane të jetojë në mjedise sa më të shëndetshme, sa më shumë të mbrojtura nga ndotja e ajrit, jo ekspozuar nga tymi i duhanit. Të gjithë ushqimet duhet të jenë natyrale ose bio ose të prodhuara nga anët tona. Shmangi gjithë ushqimet që janë të konservuara me paketa, me kanaçe të gjysmë të gatshme pra, ka industria ushqimore. Të frekuentoj mjedise me ajër të pastër, frekuentoj mjedise ku ka kafshë shtëpiake, kafshë të borrit domethënë. Të mos marrë shumë medikamente, vetëm në rastet që, sidomos antibiotik, vetëm në rastet që janë të domosdoshme, pra të bëhet një konsult me mjekun alergolog. Të lindje në mënyrë natyrale. Lindja natyrale është shumë herë më shëndetshme për sa i përket alergjive se sa lindja me operacion. Mos krijoj mjedise krejtësisht sterile. Mjedisi steril është jashtëzakonisht i dëmshëm sidomos tek personat që kanë predispozitë për të bërë alergji, por edhe tek fëmijët e tjerë. Pra mjedisi steril, gjithçka që mund të hajë fëmia, mund të preki fëmia, të jetë dezinfektuar, të jetë qoftë me substanca kimike apo qoftë me fizike. Ajrosja sa më shpejt, më shpejt e mjedisit, sa më natyral gjithçka. Duhani, pra largimi nga jeta me duhan, ose nga ekspozimi ose nga mjediset ku pihet duhan. Këto mund jetë disa këshilla. Pastaj nëse kemi shenja të tjera, këto janë parandaluese, sepse akuzohen si faktor kryesor të jetës tonë moderne që kanë rritur smundjet alergjike. Edhe smundjet e tjera, po në krahasim me smundjet e tjera kronike, alergjia fillon që moshë të vogël, që në moshën 1 vjeç, kurse smundjet e tjera kronike si diabeti edhe smundjet plot hipertensioni fillojnë në moshën e adultit. Prandaj ne duhet bëjmë kujdes që kur jemi shtatzën, në shtatzani, kufizim nga infeksionet virale, të mbrojemi shumë nga infeksionet virale, nga virozat e ndryshme respiratore, që nuk janë në dorën tonë, po duhet të mbrohemi, duke mbajtur dhe maskë në një mjedis ku shikon që shumë kolegë të tu janë me virozë, pra kanë grip, edhe duke zbatuar gjithë ato, i dim shumë mirë ato masat parandaluese për infeksionet virale, të rrugëve të frymëmarrjes, dhe duke e kontrolluar vazhdimisht me mjekun gjendjen shëndetësore të fëmijës. Shumë faleminderit. Faleminderit ju. Ky podcast mbështetet nga Abi Bank.